Guvernatori Cuomo duket se ka humbur mbështetjen e pothuajse të gjithë delegacionit të ligjvënësve të shtetit të tij. Goditja më e rëndë erdhi kur dy senatorët e New Yorkut, udhëheqësi i shumicës në Senat Chuck Schumer dhe senatorja Kirsten Gillibrand, bën thirrje për dorëheqjen e tij. Për shkak të akuzave të shumta të besueshme për ngacmim seksual dhe sjellje të papërshtatshme, është e qartë se guvernatori Cuomo ka humbur besimin e partnerëve të tij qeverisës dhe banorëve të New Yorkut, u shprehën senatorët demokratë nëpërmjet një deklarate të përbashkët. Disa orë më herët, guvernatori demokrat prej tre mandatesh, një nga kritikët kryesorë të mënyrës se si ish-presidenti Donald Trump menaxhoi pandeminë, evokoi ish-presidentin republikan për të mbrojtur kundër asaj që e cilësoi si kultura e përjashtimit. Politicians who don't know a single fact but yet form a conclusion and an opinion are in my opinion reckless and dangerous. Politikanët që nuk dinë asnjë fakt të vetëm, por që megjithatë dalin në një përfundim dhe krijojnë një opinion, janë për mendimin tim të pakujdesshëm dhe të rrezikshëm. Populli i New Yorkut nuk duhet të ketë besim tek politikanët që mbajnë një qendrim pa ditur faktet apo thelbin. Kjo, miqtë e mi, është politikë në formën më të keqe. Le të kryhet ekzaminimi. Unë nuk do të dorëhiqem. Mua nuk më zgjodhin politikanët. Unë u zgjodha nga populli. Një pjesë e kësaj vjen nga që unë nuk jam pjesë e klubit politik dhe jam krenar për këtë gjë. Tha guvernatori Cuomo. Dërsa Partia Demokrate është kthyer ashpër kundër guvernatorit demokrat të New Yorkut për akuzat për gatshmime seksuale, edhe shtëpia e Bardh komentoi për këtë çështje. The president believes that every woman who's come forward, there have now been 6, I believe, who have come forward, deserves to have her voice heard. Presidenti beson se çdo grua që del publikisht, janë bërë 6 tashmë, meriton të dëgjohet. Ato duhet të trajtohen me respekt dhe duhet të kenë mundësinë të tregojnë variantin e tyre. Ka edhe një hetim të pavarur që vazhdon në atë shtet, në mbikëqyrjen e prokurores që e mbështet vazhdimin e hetimit. Kemi parë sigurisht lajmet se një numër ligjvënësish kanë bërë thirrje për hetime, por nuk kam komente të mëtejshme në këtë pikë. Tha Jem Psaki, sekretarja e shtypit e shtëpisë së Bardh. Komentet u bën një ditë pasi partia e tij në New York dhe më gjerë është kthyer ashpër kundër guvernatorit në vazhdim të akuzave për ngacmim seksual, si dhe kritikave ndaj zotit Cuomo për mos publikimin e të dhënave lidhur me numrin e sakt të banorëve që kanë humbur jetën në shtëpitë të moshuarve në New York si pasojë e COVID-19.